Që ambasadori ma i mirë i shteti është arti, sporti. Se s'mun e prezenton ti shtetin me bo 30.000 vetë, 60.000 vetë stadion, me kush çfarë aktiviteti politik, beka e dhe në politikë. E vetë ja mundësi do të thotë na pishum, tash të kena një muriq, do të thotë edhe kejtë spone do të quhet për gjë kush Kosova. S'ta ka pranu. Po ka me bo do të thotë mi kuptua tani s'duhet me na pranu. Për këtë arsye dështa është dosht ma shumë këtë drejtim e bo, të paktën të kishim pas disa, paktën e katër stadione, cilat e kishin meritu të me qenë ma të mira, po edhe 10 stadione kanë mujtë me bo për 10 klube superiores, të paktën me një 10.000 ose 7.000 ulse. Aja çka duhet. Po, vetëm po, duhet me me 5.000 jo të edhe me 5.000 na. Aja çka duhet të mendoj që është një gabim për cilin publikisht e them, duhet të ketë politikat federatat vetat. Çfarë politika është? Në çdo vend ka politika. Politika duhet të jetë që a nëse unë nuk i kam tre topa edhe tri kona me një superiore. Super League. Nuk ka rregull. Duhet të ketë kritere. Jo pse unë i kam. Lorik, po duhet të ketë kritere. Kur po mbon ato kuvendu, pse s'pi thuni shtu jo, jo, dëgjoj, do të thojna. Jo, jo, dëgjoj, dëgjoj. Kuvende ku mundesh me marr fjalën. President, a bën dy minuta. Kjo është sot sot mendoj që Nuk ka unë po e fushën e ke pas shumë dëgjoj, jo, dëgjoj. Ke rregulluar që pas ne. E ke bërë krejt apo jo? Tash të s'mundet mos me të lënë me hi. Përpara kena qenë, kena qenë ndryshe. Je pranu dhe je pranu mi barabar si çdo shtet i Evropës me lujt ndeshje ndërkombëtare. Po. Dhe para se me doshti, me marrë klub dhe më fu superiore, të pak të duhet me qenë disa kritere për më fu superiore. Se s'kom kone me shku me lujt të në therat, me gjithë respektin të Ajvalis, lejtori jam më më qërru në thera, A ka qenë e vërtet ashtu? Saktë. Se ka qenë e vërtet u loj, tash nuk muna me mohu, edhe duhet më konë disa kritere, jo pse kom llapi, mas pakti më kanë vënë unë me pas një stadion të mirë. Luj stadion të mirë, shkon nesër luj në stadionin Shtatcima. A ka qenë trener se te e din shumë mirë, e moj men këtë pjesë para disa.